rritje prej 53% krahasuar me vitin 2022. Vendimet e fajësisë në gjykatën e apelit gjithashtu kanë mësuar një rritje prej 54% krahasuar me vitin 2022. Për sa i përket rekurseve të shqyrtuara nga Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë, vërehet një rritje prej 41%. Për vendimet e përfaqësisë gjithashtu rezulton se ka një rritje në krahasim me vitin 2022. Duhet cilësuar se nga pafajësitë e dhëna nga gjykata e shkallës së parë, nga 8 çështje në total me 99 persona të gjykuar, është vendosur pafajësi e plot për vetëm 2 çështje me 13 persona të pandehur, ndërsa për 6 çështje të tjera ka vendim fajësie për 72 persona dhe vendim pafajësie për 14 të tjerë. Nga të dhënat statistikore, rezulton se gjatë vitit 2023 janë ekzekutuar 79 vendime gjykatës së formës së prerë. Nga këto 22 vendime kanë marrë formë prerë në gjykatën e shkallës së parë dhe 57 vendime kanë marrë formë prerë në gjykatën e apelit. Janë dënuar me vendim të formës prerë 269 të pandehur, nga të cilët janë dënuar me burgim 160 persona, apo 60% e totalit, me kusht apo kohë prove, janë dënuar 91 persona, afërsisht 34% e numrit të përgjithshëm të dënuarve, me orë pune janë dënuar 10 persona, afërsisht 4% e totalit, me gjob janë dënuar 2 persona, apo afërsisht 1% e totalit. Gjatë vitit 2023, kërkesat e paraqitura nga drejtuesi i prokurisë së posaçme për vendosjen në regjim të posaçëm të dënuarve, si dhe vendimarrjen për kase të Ministrit të Drejtësisë, pasqyrohen si më poshtë. Janë paraqitur 26 kërkesa nga drejtoria e përgjithshme e Burgjeve për vendosjen në regjim të posaçëm për 26 të dënuar. Për 4 dënuar është vendosur refuzimi i kërkesës për vendosjen në regjim të posaçëm, për 17 të dënuar vijon procesi i shqyrtimit të kërkesës në prokurinë e posaçme, janë paraqitur 5 kërkesa nga drejtuesi i prokurisë së posaçme për vendosjen në regjim të posaçëm për 5 të dënuar dhe është konfirmuar vendosja në regjim të posaçëm me urdhër të Ministrit të Drejtësisë për 2 prej tyre, si dhe është bërë ankim në gjykatë kundër urdhrit të Ministrit të Drejtësisë për vendosjen në regjim të posaçëm nga 2 të dënuar. Sa i takon bashkëpunimit ndërkombëtar, duhet theksuar se Prokuria e Posaçme gjatë vitit 2023, në kuadër të forcimit të bashkëpunimit ndërkombëtar dhe bashkëpunimit me institucionet vendase publike dhe private, kanë anshkruar gjithashtu 4 marrëveshje bashkëpunimi, ku do të veçonin marrëveshjen me zyrën e Prokurorit Publik Evropian. Cilësojmë se gjatë vitit 2023 ka një dyfishim të kërkesave për ndihmë juridike jashtë vendit. Ka një rritje shumë të lartë të kërkesave për ekstradim krahasuar me vitin paraardhës dhe një rritje me 73% të kërkesave për shpalljen e kërkim ndërkombëtar. Gjatë vitit 2023, nga ana e sektorit për bashkëpunimin ndërkombëtar dhe hetimet e përbashkëta në prokurinë e posaçme, janë trajtuar 48 kërkesa për ndihmë të ndërsjellë juridike nga autoritetet gjyqësore të huaja në bazë të konventave të Këshillit të Evropës dhe konventave të Kombeve të Bashkuar. Për nevojat e të hetimeve, nga prokurorët e prokurisë së posaçme, në vitin 2023 janë përbiluar 122 kërkesa për ndihmë juridike drejtuar autoritetet gjyqësore të huaja për veprat penale në fushën e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Nga viti 2020 deri në vitin 2023, në funksion të hetimeve të prokurorëve të prokurisë së posaçme, në total janë krijuar 32 skuadra të përbashkëta hetimore, nga këto 25 skuadra të përbashkëta hetimore janë aktive, ku 10 prej tyre janë krijuar në vitin 2023. Në vitin 2023 është bërë shpallja në kërkim ndërkombëtar për 72 persona. Prokuria e posaçme gjatë vitit 2023 ka transmetuar pranë Ministrisë së Drejtësisë 39 kërkesa për ekstradim nga jashtë shtetit. Krahasimisht, gjatë vitit 2023, për veprat penale të hetuar në kuadër të korrupsionit, për çështjet e regjistruara evidentohet një rritje prej 20% kundrejt vitit 2022. Nësa lidhur me çështjet e përfunduar në krahasim me vitin 2022, gjatë vitit 2023 ka patur një ulje të moderuar në masën 6%. Krahasimisht, gjatë vitit 2023, për veprat penale të hetuara në kuadër të krimit të organizuar, për çështjet e regjistruara evidentohet një rritje prej 8% kundrejt vitit 2022. Ndërsa lidhur me çështjet e përfunduar në krahasim me vitin 2022, gjatë vitit 2023 ka pasur një rritje prej 19% gjatë vitit 2023. Sa i takon pastrimit të parave, Prokuria e Posaçme ka ndërtuar një strategji për masat që do përdorte kundër produkteve të veprës penale e shtrirë në 3 dimensione: konfiskimi i produkteve të veprës penale, konfiskimi i vlerës ekuivalente, si dhe masat e sekuestrimit dhe konfiskimit në bazë të ligjit 10.192, datë 3/12/2009. Kjo qasje ka dhënë rezultate mjaft pozitive, në cilët vlera e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara së bashku nga vlerësimi i kryer për vitin 2023 llogaritet në 41 milion euro, nga të cilat 54% e zënë pasurit e konfiskuara në vlerën 22.5 milion euro
dhe 46% e zënë pasuritë sekuestruara në vlerën 1.9 miliard lek apo 19 milion euro. Përsa i përket procesimeve të regjistruar në kuadrë të luftës kundër pastrimit të parave, për gjatë viteve 2021-2023, ka patur një rritje të konsiderueshme, ku konkretisht numri këtyre çështjeve është rritur me 75% në krahasim me vitin 2022. Lidhur me sekuestrimin në kuadrë të ligjit antimafia, gjatë vitit 2023, në krahasim me vitin 2022, vërehet një rritje prej 60%, dërsa në kuadrë të sekuestrimit në bazë të kodit penal, evidentohet një rritje prej 14%. Në vijim, gjatë vitit 2022 dhe 2023, nuk ka pasur sekuestrimi në kuadrë të aktit normativ. Lidhur me konfiskimit në kuadrë të ligjit antimafia, gjatë vitit 2023, në krahasim me vitin 2022, vërehet një ulje prej 50%, dërsa në kuadrë të konfiskime në bazë të kodit penal, nuk evidentohet rritje. Në nënvizohet se vlera pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara së bashku, si që thash për vitin 2023, kapin vlerën 41 milion euro. Lidhur me zbatimin e rekomandimeve të kuvendit të Shqipërisë. SPAK është përpjekur dhe ka adresuar të gjithë rekomandimet e rezolutës së kuvendit dhe rekomandimet prioritare të këshillit të ministrave në luftën kundër kriminalitetit. Siç u theksua dhe më lart, në përgjigje të këtyre rekomandimeve është rritur ndjeshëm qasja proaktive. Është rritur numri jetimeve financiare dhe pasurore. Është përmirësuar raporti midis aseteve të sekuestruara dhe konfiskuara. Janë rritur hetimet dhe marrja të pandehur rezultateve të nivelit të lartë. Po përmbyllet procesimi i vendeve vakante me 2 prokuror, sistemi i administrimit të çështjeve, ku përfshihet dhe track record, është gati për fazën e pilotimit, madje mund t'ju konfirmoj që ka filluar dhe pilotimi dhe shpresojmë deri në fund të këtij viti të kemi funksional sistemin e administrimit të çështjeve. Po plotësohet korniza strategjike institucionale, është përmbyllje e si për plani i integritetit institucional. Gjithashtu SPAK ka kontribuar në mënyrë konstruktive në përmbushjen e rekomandimeve të organizatave ndërkombëtare, siç është rasti i daljes së Shqipërisë nga lista gri e FATF-s, ka vijuar me nënshkrimin e marrëveshjes teknike me agjencinë ndërkombëtare, siç është rasti i zyrës së prokurorit publik europian, si dhe ka zbatuar në mënyrë më të mirë parimet e një procesi të rregullt ligjor. Faleminderit. Faleminderit zoti drejtues i prokurorisë posaçme. Ne do të vijojmë me leximin e rezolutës, të cilën do e bëjë zoti Denis Deliu në emër të Komisionit të Ligjeve. Ju ftoj të qëndroni për pyetjet që kolegët deputet kanë paraqitur ndërkohë. Mund të qëndroni në sallë ose në lozhën ku ishit akomoduar pak më parë. Faleminderit. Zoti Deliu, ju lutem në mënyrë të përmbledhur parashtroni rezolutën. Faleminderit. Faleminderit drejtues së seancës, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar shqiptar, i nderuar drejtuesi prokurorisë posaçme, të nderuar përfaqësues të institucioneve drejtësisë, projekt rezolut për vlerësimin e veprimtarisë së strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për vitin 2023.